Perimet e cilësuara jashtë stinës për shumicën e qytetarëve në Fier konsiderohen luks pas rritjes së çmimeve. Arritët do t'i merni të gjitha ato që doni sot? U, të mija një të gjitha sot, më do një një fesbe pra. Speci e shit kushton deri në 250 lek e patëlxhani 10 lek më shumë. Lule lakrë nuk e gjenë më lirë se 150 lek për kilogram. Speci atë janë rritën qimë, po. Sa janë? Sa arritën speci? Po e 1.600-2.000. Aha. Edhe spinaci, po, 1.800 ishte. Kjepa e 1.200. Deri në 50 lek për kilogram, janë shtrëntuar të gjitha frutat e perimet. Qepanis me 70 lek e patatia me 90. Patatia përshem 900. Këto zakonisht të portokale, molte, gjerashu, këtu ja, variojnë të 500-600. Hudra 300 lek për kilogram, ta ul tensionin e gjakut, vetëm kur shë çmimin. Një të vurda e mirë 400 lek, dy fije. E kuj përbalojmë do të, ne së dalim për ilaqë ato. Tregu Bosh tregon efektin tek qytetarët. Në pak, janë edhe nuk ka tre fare. Tregëtarët thonë se një pjesë po blejnë me kokra, jo me kilogram. Po marrin na pak, na shumë pak mollë, shumë pak limona, shumë pak sallator. Pazaret në Markat janë vetëm një pjesë e produkteve që kërkon tryeza të shtrohet. Buka, orizi e vaj këto ditë kanë arritur majën. Ne kemi kejmë me tirat, me naftën, me ushqimet. 3.000 lek kile vaj. Shporta e ushqimeve shënoi një rritje të menjëhershme në Shqipëri, duke rrezikuar që 40% e popullsisë të zhytet në varfëri.